Ambasadori i Francës në Maqedoninë e Veriut Kristian Timonje sot ka vizituar Universitetin e Evropës Juglindore, me çka edhe ka mbajtur ligjerat me temën. Politike e jashtme e Francës nga ku para studentve, u shpalos politike e Francës për zhvillimin e Europës, është njëri ndër ciklet e ligjeratave që Universiteti i Evropës Juglindore i mban me ambasadorët e vendeve të ndryshme, tha prorektorja Besa Arifi. Është një rrëng ndër ciklet e ligjiratave që ne i organizojmë me ambasador të ndryshëm nga vendi, të cilët flasin për studentët sa i përket çështjeve të ndryshme. Ambasadori do të flasë për politikën e jashtme franceze sot, dhe kjo është, do me thënë, është në kuadër të programeve të ndryshme të bashkëpunimit që i kemi me ambasadet e ndryshme. Ndërkaq, ambasadori i Francës Kristian Timonje theksoi se qëllimi kryesor dhe strategjia e diplomacisë franceze është që të kemi një Europë të pavarur dhe ku të gjitha shtetet do t'i respektojnë parimet e të gjithëve, e këtë gjë duam që në mënyrë më të mirë të ja zbërthejmë studentëve, duke bërë thirrje që të shfrytëzohen të gjitha beneficionet që ofron Franca në kuadër të programit Erasmus për shkëmbim studentësh. Je viens ici dans le cadre du retour du français dans cette université. Unë kthehem këtu në kuadër të rilansimit dhe rikthimit të mësimit të gjuhës franceze. Kishim një rol të rëndësishëm në haprimet e para të këtij universiteti dhe duam që përsëri të riangazhohemi në këtë universitet me aktivitetet tona, dhe është në kuadër të strategjisë franceze për riaktivizim në Ballkanin Perëndimor, dhe ne kemi arritur që nga 20 të shkojnë në 40 numri studentëve që ndjekin gjuhën franceze në këtë universitet, dhe njëkohësisht e bëjmë me të gjitha drejtimet në fakultet. Kemi shumë student Maqedonas të cilët janë shumë të suksesshëm në Francë dhe pyes sepse mos të ketë student shqiptar të cilët do të kenë suksese në Francë. Kemi bursa dhe kemi mundësi për të mirë pritur dhe pse mos të shfrytëzohen këta, dhe duhet që të përgatitemi. Andaj dhe shohim se ka interesim dhe gatishmëri nga ana e këtij universiteti në kuadër të mundësive që kemi, mundësi me programin Erasmus, dhe pse të mos shfrytëzohet kjo mundësi, për shembull me Universitetin e Lilit. Qëllimi dhe ajo se çka i kemi moton ne si diplomaci franceze është që të kemi një Europë të pamvarur me të gjitha shtetet ku do të respektohen të gjitha parimet e duhura, tha Kristian Timonje. Në pyetjen e gazetarve, me që ambasadori është njëri ndër ambasadorët më aktiv në vend, dhe pasi që Franca ishte shkaktar kryesor për moshapjen e negociatave, sa është e rart miqësia e diplomacisë së Francës me Maqedoninë, Kristian Timonje përgjigjet se Franca punon me principe dhe ajo don të bëj më të mirën për një Europë më të mirë. Moshapja e negociatave me Maqedoninë e Veriut nuk është një goditje. Punoj me principe të cilat janë parime solide dhe të cilat do t'ju mundësojnë një parafrim të duhur. Thjesht nuk bëhet fjalë këtu të hapur për të hapurit, por duhet të hapur kapituj në drejtim të asaj që të kemi sukses. E ky sukses të jetë një sukses dhe për ju, por edhe për Europën. Do me thënë që të hapen bisedimet, duhet me të vërtet që të meritohet, theksoj ambasadori i Francës në Maqedoninë e Veriut, Kristian Timonje.